Mbrëma nga Newsline dhe mirë se erdhët, unë jam Vjol Xhafaj, do të jemi bashkë në vim për zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Kryeministri Rama do të vizitojë Athinën në kulm të fushatës së ardhshme për zgjedhjet europiane, jo për të takuar politikan grek, por votues shqiptar. Lajmi ka trazuar Athinën politike, mes atyre që i bëjnë thirrje kryeministrit Mitsotakis që ta ndalojnë këtë miting dhe atyre të cilët druen se kjo do të sjellë përplasje me Brukselin dhe do të rrisë kreditet edhe ashtu të larta të Edi Ramës në skenën europiane. Të premte në mëngjes, Edi Rama mblodhi në selinë e PS-së drejtuesit politik, me të cilët ndau detaje për zgjedhjet e brendshme që partia në pushtet do të zhvillojë në datat 10 dhe 11 maj. Në këtë ditë antarët e PS-s do të zgjedhin delegatët e Kongresit, forumit më të madh partisë. Por kjo nuk ishte çështje vetme në tryezën e skuadrës politike të Edi Ramës. Ai do të mbajë katër takime të mëdha me diasporën shqiptare, të cilës do të shkojë atje ku ata banojnë. Takimi i parë i me shqiptarët që jetojnë në Greqi do të mbahet në Athinë më 12 maj, ndërsa emigrantët e Italisë do të grupohen në Milano në 26 maj. Në 2 qershor, Rama do të jetë në Londër dhe në 16 qershor në Düsseldorf. Takimet në Itali, Angli dhe Gjermani po organizohen në normalitet, ndërsa starti në Athinë po komentohet gjerësisht nga mediat vendase. Kathimerini shkruan se qeveria greke ka rezerva për tubimin e parashikuar për të dielën e javës tjetër. Argumentet rrotullohen rreth Fredi Bellerit. E para në 12 maj është fiks një vjetor i arrestimit të tij. Së dyti Belleri është një prej kandidatëve të Partisë Greke në pushtet për Parlamentin Evropian. Në këtë kontekst, si që shkruan gazeta greke Kathimerini, qeveria Helene ka sinjalizuar palën shqiptare se do të ishte e preferueshme që ky miting i Ramës me emigrant shqiptar të mbahet pas 9 qershorit, ditës kur zhvillohen zgjedhjet për Parlamentin Evropian, në mënyrë që të mos ndikohet procesi zgjedhor. Kathimerini shkruan edhe se bashkia ka anuluar lejen e dhënë më herët që ky takim të mbahej në një stadium të qytetit dhe se vendi ku shqiptarët do të takohen ngelet i paqartë. Do të jem tani me zotin Skënder Minxhozi për të folur më tepër mbi këto tur takimesh të kryeministrit Rama me përfaqësuesit e diasporës, për faktin se si e gjen Athinën ky takim me mollën e sherit Fredi Bellerin në mes. Minxhozi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Do të nisëm fakt pikërisht nga ndalimi i parë i cili do të bëhet në Athinë. Para që është në datën 12, është fiks një vit nga arrestimi i Fredi Bellerit, po ashtu për të ndalur pak edhe që e gjen Athinën ky takim, vetëm 3 javë nga zgjedhjet për europarlamentare që po mbahen ditën e tashme, dhe nga shqetësimet të cilat janë ngritur, të paktën nga raportimi nga mediat greke, është thënë që politika e Athinës zyrtare ka qenë e shqetësuar për faktin që ky takim zhvillohet pikërisht pak ditë para se të mbahen zgjedhjet me Fredi Bellerin që është kandidat. Si e sheh në fillim këtë datën apo simbolikën e saj për takimin e Ramës? Natyrisht që pala greke, cila do qoftë ajo, qeveria, opozita, besoj, do donit kishin qeveria paktën të kishte Bellerin fushat dhe jo Edi Ramën. Edi Rama po ja prish planet, sepse po ndërhyn në një terren shumë delikat, në mesin e një krize mjaft të mpreh diplomatike mes dy vendeve të shkaktuar nga arrestimi një vit më parë i Fredi Bellerit. Dhe si e tillë, kjo lëvizje e Ramës natyrisht që ka trazuar shumë karta në tryezë. Dhe nëse mund ta quajmë, kjo është një kundërsulm i Ramës. Kujtojmë se grekët u përpoqën shumë të blokojnë ashtu siç ata dinë të bëjnë historikisht procesin integrues të Shqipërisë për shkak të Fredi Bellerit. Tani është Rama ai që duke ngacmuar faktorin shqiptar në Greqi, të cilët pra ky komunitet është i ngulitur prej shumë vitesh dhe një pjesë e tyre e madhe ka të drejtë në votës. Pra duke vajtur dhe duke marrë kontakt me ta, Edi Rama natyrisht që prish shumë plane dhe shumë nga aritmetika elektorale, pasi risku është real që shqiptarët influencohen dhe të votojnë në një mënyrë të caktuar, ndërkohë që kishin vendosur pak të takim, po themi të votonin dikë tjetër ose diçka tjetër. Në anën tjetër, zgjedhja e datës besoj ka një simbolika është mjaft e qartë. Simbolika është që le të shohim komunitetet e bashkëdetarëve tanë
që kemi në vendet respektive, në Greqi dhe në Shqipëri, dhe mos shohim çështjen si ajo e Belerit, me që bie fiks dhe një vjetori i arrestimit Fred Belerit. Mendoj që Rama kërkon të jap një mesazh që ne na bashkojnë qindra mijë njerëz të ndershëm që punojnë dhe nxjerrin jetën e tyre me 1000 sakrifica duke kontribuar për Greqinë, ashtu siç bën edhe komuniteti grek në Shqipëri, dhe jo episodet pakëndshme të kësaj natyre. Natyrisht është një tur që duke filluar me Greqinë, fillon me një crescendo të fortë, sepse dihet që me vendet e tjera nuk ka të tilla probleme. Për shembull, nëse shkon takon komunitetin e shqiptarëve në Itali, natyrisht që temperatura politike dhe diplomatike është të paktën 10 herë më e ulët, sepse ne nuk kemi probleme me shtetin italian. Mund të ndikojë realisht në votë? Në votat për Fred Belerit. Duan studime për të parë dhe kuptuar se kë voton komuniteti në Greqi, sa voton më së pari, dhe kë voton, ku voton, cilët kandidat, cilët janë përirjet. Dhe këtu me këtë pyetje ti mendoj se preke një aspekt tjetër që ndoshta do ta diskutojmë dhe më tej, që është ajo votës emigrantëve, flas votës tyre në shtetin am tashmë, jo në vendet ku ata janë rezident, dhe për cilën kam përshtypjen se edhe vetë Rama, por edhe gjithë krerët e tjerë të politikës Tiranës, e kanë fjalën për votën e emigrantëve tashmë në vendin e tyre këtu, kanë pak ose as pak qartësi dhe ide të kthjellta se cilat janë orientimet e tyre të votës. Në këtë sens, besoj që ecën edhe refuzimi i përsëritur edhe në këtë radhë për të mos i akorduar emigrantëve dhe shqiptarë një të drejtë të cilën ata e kanë me pashkur, i thonë, prej shumë dekadash, pasi janë një ndër shtyllat e mbajtjes normalitetit ekonomik dhe të situatës financiare në vendin tonë me remitancat shumë të majme që sjellin prej dekadash. Po Minxhozi, mos më ikë edhe pak nga Greqia. Të paktën siç raportohet edhe nga mediat vendase, e thashë politika është e tronditur për shkak të këtij takimi që ka thirrur Rama në Athinë dhe kanë kërkuar nga qeveria që të ndalojë, por në të njëjtën kohë kanë pasur hallë se mos kjo ndikon në marrëdhëniet e Greqisë me Brukselin, dhe po në të njëjtën kohë kanë pasur dhe hallin se mos i rriten akoma më tepër kreditet Ramos në Bruksel. Natyrisht e thash që grekëve nuk ju pëlqen që Rama futet në fushatën e tyre elektorale, nuk ju pëlqen të futet në këtë formë, dhe nuk ju pëlqen që duke u futur dhe duke vënë në relief dhe si thua në fokus elementin shqiptar në Greqi, sfumon si thua rolin politik që po përpiqeshin të jepnin rastit Belerit. Është një lëvizje e cila ka shumë vektor dhe ka shumë influenca, mendoj unë. Por ajo që i bashkon gjithë këto aspekte, mendoj se është mos dëshira e palës greke për ta pasur Edi Ramën në Greqi, në mesin e një fushate të ndezur për përzgjedhjet evropiane, sepse realisht prania e tij mund të lëviz jo vetëm vota, por mund të tërheqë dhe një vëmendje diplomatike dhe nga ana e evropianëve, të cilët Greqinë e kanë edhe në një lloj monitorimi sa i përket sherrit me Shqipërinë për rastin Beleri, dhe pala greke e di fort mirë se me vajtjen e Ramës atje, ajo do të jetë në një lloj lupe nga ana e Brukselit, po edhe vendeve të mëdha evropiane, të cilat i kanë tërhequr veshin për të mos e konsideruar çështjen Belerit si një çështje dypalshe me Shqipërinë. Marrëdhënia me dy vendeve, po. Një çështje shumë palshe. Por si një çështje dypalshe, pra një çështje që duhet zgjidhet mes dy kryeqyteteve pa futur Bruselin mes. Ka gjasë të ketë, po. Ka gjasë të ketë një tentativë, më fal. Ka gjasë të ketë një tentativë për ta bllokuar takimin e Ramës, dhe nëse do të kishte, çfarë pasoje do kishte? Ju besoj keni lexuar informacionet që përpjekjet e para të palës shqiptare për të gjetur ambiente ku të takojnë emigrantët, po pahasin disa vështirësi teknike. Mbetet për të parë, sepse ka ende ditë deri në datën 12, ju e dini mirë si gazetare vjetër që këto gjëra ndryshojnë me orë, jo më me ditë. Megjithatë, unë nuk mendoj se Rama do të tërhiqet nga turi i tij, ai do të gjejë një mënyrë për të marrë kontakt
me një pjesë të emigracionit tonë në Greqi, vetëm se duke trajtuar thjesht në një optik diplomatike dhe në fokusin e çështjes Bejleri, unë mendoj se vizita e Ramës në Greqi, por dhe në vendet e tjera, ka dhe një aspekt tjetër njerëzor në sensin që ai u detyrohet një falje formale si kryeministri i vendit. Gjithë atyre njerëzve që kanë punuar, kanë lindur fëmijë, kanë bërë investime atje, kanë sjellë shumë para këtu, pra janë munduar të ndërtojnë një jetë në vendet ku jetojnë dhe kanë kontribuar shumë edhe për ekonominë e Shqipërisë, për gjithë popullatën tonë këtu, sepse janë, siç e thash, një nga faktorët kryesorë që pikpamje ekonomike dhe sociale kontribuojnë për normalitetin tonë. Në këtë sens, unë mendoj që jo vetëm Rama, po e gjithë elita politike e Tiranës i detyrohet një ndjesë të madhe emigrantëve që nuk u ka mundësuar një të drejtë bazë kushtetuese siç është drejta e votës. Ky besojmë është një moment që nuk ka të bëjmë vështirësinë e qeverive e palëve që presin Ramën në këtë tur, por është një vështirësi e vetë politikës shqiptare, përfaqësuesi të cilës i lartë i cilës ai është, sepse politika shqiptare edhe këtë radhë, ju kujtoj, në prag të zgjedhjeve parlamentare, dështoi në përpjekjet për të mundësuar teknikisht që emigracioni tashmë shumë i madh shqiptar në perëndim ose edhe kudo në pjesë të tjera të botës, me gjithë teknologjitë shumë të avancuara që vinë në ndihmë në këto raste, nuk mundi të bëjë të mundur që të ketë një votë të emigrantëve në zgjedhjet tona të vitit 2025. Atëherë këto takime çfarë janë? Athinë, Milano, Londër, Düsseldorf për të zbutur, po themi, qëndrimin e emigrantëve, të cilët edhe këtë herë nuk do të mund të votojnë, se është pikërisht në kohën kur janë intensifikuar kërkesat e grupeve të diasporës për të pasur të drejtën e votës në vitin 2025. Dhe po i referohem edhe ngjarjes së djeshme, skenës së djeshme në sallën e parlamentit, të fletushkave që u hodhën në sallë, banderolat e protestuesve në sallë ku kërkonin dua të votoj në vitin 2025. Natyrisht vjen që ka një hipokrizi në këtë sens. Le ta themi hapur, politika shqiptare emigracionin e konsideron një porcion të votuesit shqiptar, cilin rreth cilit nuk ka ide të qarta se cilin orientim vote ai ka dhe aplikon. Nuk ka ide të qarta si voton emigracioni në perëndim, në shtetet caktuara jo, dhe nuk e ka dhe nën kontroll politika shqiptare komunitetin e madh shqiptar jashtë kufive. Pra nuk mund ta influencoj për vota, nuk mund ta influencoj për ta çuar në njërin krah ose në një krahun tjetër në ditën e zgjedhjeve. Pra është një sektor i popullatës shqiptare, i votuesit shqiptar, i cili i del nga gjitha llojet e kalkulimeve ose të skemave që partitë bëjnë paraprakisht. Në këtë sens është ka qenë një objekt misterios, një objekt i frikshëm madje për partitë shqiptare, që të përfshinin dhe këtë pjesë të madhe të popullit shqiptar, e cila dihet që tashmë është i jashtëzakonisht e rëndësishme nga të gjitha llojet e aspekteve. Prandaj ato fletushkat që ju thaq, janë përveç se janë vonuara, janë dhe shumë pak, sepse realisht puna për siguruar votën e emigrantëve do të duhet kishte filluar në ditën pasardhëse të zgjedhjeve të radhës. Dhe ju jeni dëshmitare se si flitet për të mundësuar votën e emigrantëve vetëm një vit ose diçka më shumë ose diçka më pak. Me disa thirrje dhe apele që bën KQZ-ja, zoti Celibashi, që bëjnë në mënyrë jo të sinqertë edhe vetë partitë politike, të gjithë janë dakord dhe askush se bën. Domethënë, kjo është një gjë shumë e habitshme se si rreth kësaj teme të gjithë shprehen pro, dhe de facto ata që e kanë në dorë dhe që shprehen pro, nuk e bëjnë të mundur në fund ditës dhe nuk e mundësojnë. Nuk ka asë një loj alibije tashmë, mas 33 vjetë pluralizm në këtë vënd, që emigrantët të mos të munden të votojnë për përfaqësuesit e vendit të tyre në të gjitha shkallët e qeverisës, qoftë qendrore, qoftë lokale. Në kjo nuk ka ndodhur sepse partit nuk ka ndashur. Dhe da themi hapë, nuk ka ndashur parti politike, sepse shohin si një faktor bezdisës, se shohin si një faktor i cili, si që thash, ju deli është kontrolit dhe që përpasoj mund t'ju prish ekuacionet që ato ndërtojnë në funksion
të fitores, fitoreve të tyre politike ditë të zjedit. Në gjëzë, unë falenderoj që ishe me mua. Falenderit. Ne bashkë kemi një shkëputje shumë të shkurtër dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në studio drejt për drejt, do të vazhdojmë me të tjera informacione. Ministri Ulsi Maja tha se kodi i ri penal është i nevojshëm, por do të duhet i nënshtrohet një konsultimi të gjerë publik. Drafti, i cili është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë, sipas Majës reflekton 61 direktiva të Bashkimit Evropian. Gjatë një deklarate për mediat, ministri u shprehve në mbështetje të prokurorëve të SPAK për të rikandiduar pas përfundimit të mandatit të tyre, por tha se kjo do të kërkonte vota më tepër se sa majoranca ka. Propozimi për hartimin e një kodi të ri penal pritet i nënshtrohet një diskutimi të gjerë publik. Sipas ministrit të Drejtësisë Ulsi Maja, në institucionin që ai drejton është dorëzuar një draft për kodin e ri penal që reflekton edhe 61 direktiva të Bashkimit Evropian. Ka një draft, një produkt të një grupi pune që është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë, që do të duhet ti nështrohet një konsultimit gjërë publik, reflektohen sot në atë draft pune 61 direktiva të Bashkimit Evropian në fushën penal. Manja tregoi mbështetjen edhe për prokurorët e posaçëm që në përmjet drejtuesit të SPAK Altin Dumani i kërkoi këshillit të lartë të prokurorisë që ata të kenë mundësi të rikandidojnë për një mandat tjetër 9-vjeçar, ndryshe nga sa parashikon kushtetuta. Sot, kushtetuta ka këtë parashikim. 9 vjet pa drejt rizgjedhje, por pristi ata janë në vitin e 5 të ushtrimit funksioneve të tyre, në momentin që do të shtrohet për diskutim kjo kërkesë e tyre, nëse do të shtrohet kjo kërkesë e tyre, sigurisht jeni të bindur që si ministri i drejtësisë, dhe si ligjvonës, pa diskutim që unë jam krahun e prokurorëve. Ministri i Drejtësisë Ulsi Maja ka prezantuar të premten rekomandimet e Këshillit të Ministrave për Prokurinë e Përgjithshme në luftën kundër kriminalitetit për gjatë vitit 2024. Ai kërkoi rritje të pavarësisë së prokurorit gjatë ushtrimit të ndjekjes penale, si dhe forcimin e luftës kundër korrupsionit apo dhe krimit të organizuar. Të arrestuarit gjatë operacionit të koduar Tempulli e shpërndanin lëndë narkotike në përmjet taksive, në pranga janë vënë edhe 3 taksist. Mësohet se të interesuarit porosisni në përmjet një numër celulari që shërbentes në një call center. Në ambientin që ndodhej në një banes në Laprak, të paktën 3 persona shërbenin si operator që mernin porosin. Personat arrestuar të enjtë në Tiranë si pjesë e një rrjeti shpërndarësish droge e kryenin këtë aktivitet kryesisht përmes porosive. Trafikantët kishin një banesë në zonën e Laprakës, të cilën e kishin kthyer në magazin për të ruajtur dhe ndarë në doza lëndë narkotike, kokainë, heroinë dhe kanabis, sipas hetimeve të kryera. Po aty, 3 persona punonin me turne dhe nëpërmjet një numër kontakti merrin porosit, të cilat më pas i dërgonin në destinacion, kryesisht me taksi, për të mos rënë në sy të policisë. Mes 20 të arrestuarve si pjestar të këtij rrjeti janë edhe 3 taksist, të cilët kishin rolin e transportuesit të drogës. Përveç klientëve që porosisnin me telefon llojin e drogës së dëshiruar, taksistët e përfshirë në rrjet gjenin edhe vetë persona që ishin të interesuar për të blerë drogë, kryesisht gjatë natës të cilëve u ofronin kontakte të personave në bazën e Laprakës. Përveç porosive përmes celularit, antarët e grupit komunikonin mes tyre edhe nëpërmjet aplikacioneve të tjera. Hetimet për goditjen e këtij grupi nisën që në muajin janar, ndërsa të enjtën u arrestuan 20 persona. Ndërkohë në kërkim vijojnë të jenë edhe 10 trafikantë. Vion të jetë mbuluar me mister, vrasja e çiftit të moshuar në Bodrisht të Dropullit, rrethanat janë ende të paqarta, edhe pse policia shoqëroi në komisariat të 10 persona, pasi u morën në pyetje në cilësinë e personave të cilët mund të kishin informacion për ngjarjen, ata janë lënë të lirë. Kosta dhe Kleoniqi Ilia u përcollën në banesën e fundit të premten e zezë të Pashkës, duke marrë me vete të vërtetën e vdekjes së tyre. Në kishën e vogël të fshatit Bodrisht të Dropullit, ceremonia mortore e çiftit pa fëmijë u ndoq vetëm nga pak njerëz të afërm e fqinj. Asnjë prej tyre nuk pranoi të flasë për vdekjen e të moshuarve, por të pyetur jashtë kamerës, përjashtuan mundësinë që çifti të ketë pasur konflikte që mund të çonin në vrasjen e njëri tjetrit. Ngjarja mbetet e mbuluar me mister. Rrethanat janë ende të paqarta edhe pse policia në komisariat prej të enjtës
ka shoqëruar mbi 10 persona, kanë qenë banor të fshatit Bodrisht, të cilët, pas janë marrë në pyetje, janë lënë të lirë. Fillimisht u dyshua për një grabitje nga persona të afërt me çiftin, por në njoftimin e zyrtar policia tha të enjten se nuk janë konstatuar dyer apo dritare të thyera, ndërsa në brendësit të banesës nuk ka patur çrregullime të rendive. Edhe pensioni që i moshuari kishte marrë pak ditë më parë në Greqi, ju gjetë në portofol. Kosta dhe Kleoniqi Ilia, 84 dhe 88 vjeç, u gjetën të pa jetë dhe me shenja dhune mëngjesin e të enjtes nga fqinjët e tyre. Krye familjari, cili kishte marrë një plagë në kokë, kishte ndruar jetë në oborin e shtëpis, ndërsa pak metra larg ti në brendësit të banesës, u gjetë e vdekur edhe bashkëshortja, po me shenja dhune në trup. Sipas policisë, moshuarit u goditën me mjete të forta rrethanore, por buri me thanë se në vend ngjarje nuk është gjetur asnjë mjet i tillë. Misteri i vdekjes së të moshuarve pritet të zbardhet nga ekspertiza mjekoligjore. Studentët e mjekësisë nuk janë dakord me ligjin e ndryshuar, edhe pse ai ju ka ulur afatet e detyrimit për të punuar në vend pas përfundimit të studimeve. Sipas tyre, puna e detyruar dhe mbajtja penge e diplomës nuk janë mënyra optimale për të mbajtur mjekët e rinj në vend. Studentët e mjekësisë përgjithshme në Universitetin Publik nuk përjashtojnë mundësinë e rikthimit të protestave dhe ankimimin në gjykate ndërkombëtare të projektligjit që i detyron të punojnë në Shqipëri pas diplomimit. Ata kundërshtojnë edhe draftin e ndryshuar nga qeveria pas vendimit të kushtetueses dhe thonë se nuk dolën në rrugë për të reduktuar vitet e qëndrimit në atë dhe, por filozofinë e ligjit në tërësi. Ne tashmë jemi në bisedime sipër me avokatët tanë dhe jemi drejt përfundimit të një drafti ligjor për ta çuar çështjen në gjykata dhe mbasën ndërkombëtare. Çdo përpjekje ose çdo tentativë për të na injoruar në vazhdim do të ketë përgjigje po ashtu si një vit më parë. Problemi ynë dhe i gjithë studentëve është në princip me këtë ligj. Ne nuk mendojmë që është mënyra e duhur se si mund të jepet zgjidhje këtij problemi që është hapur jo vetëm nga ky ligj, por nga gjithë problemet në sistemin shëndetësor. Me draftin e hedhur për konsultim, afatet e punësimit në vend për mjekët e rinj ulen nga 5 në 3 vjet për studentët e vitit të parë, për studentët e vitit të 2 deri në të 4, nga 3 në 2 vjet dhe për studentët e vitit të 5 dhe të 6 në 1 vit. Por mjekët e ardhshëm thonë se mbajtja penge diplomës nuk është zgjidhja për të mbajtur në Shqipëri. Profesionistët e mjekësisë ishin kaq të rëndësishëm për Shqipërinë. Pse ata nuk u trajtuan si të tillë? Në momentin që gjykata kushtetuese rrëzoi ligjin, pse ministrit përkatëse nuk i ftuan studentët për të bërë takime dhe për diskutuar se si ne mund të mbajmë mjekët e ardhshëm, studentët e mjekësisë në Shqipëri? Mbajtja penge diplomës 1 dhe puna e detyruar 2 nuk janë mënyra optimale, as ideale për të mbajtur mjekët në Shqipëri. Gjithashtu, duhet të cekim se në rast se ka mënyra shumë herë më natyrale, siç është investimi në sektorin arsimor, investimi në sektorin shëndetësor, të cilat nuk lënë vend për punë të detyruar, por vetëm për punë të dëshiruar. Studentët e mjekësisë nga kjo situatë janë bërë që të flenë me një sy hapur dhe ne do të jemi gjithmonë gati që të mbrojmë atë që është e drejtë dhe atë që është e mirë si për Shqipërinë, por patjetër edhe për ne. Projektligji për studentët që ndjekin degën mjekësie përgjithshme në institucionet e arsimit të lartë publik u ndryshua nga qeveria pas vendimit të gjykatës kushtetuese për plotësimin e tij dhe është hedhur për konsultim. Jemi sërish drejt për drejt në studio me bllokun e dytë të informacioneve. Qeveria synon të vijojë uljen e fortë të borxhit publik si dhe rritjen e të ardhurave. Ministria e Financave ka hartuar një strategji për menaxhimin e financave publike deri në 2030, ku në fokus është ulja e borxhit që aktualisht është 9.60%. Ministri i Financave Ervin Mete tha se në muajt e parë të këtij viti janë arkëtuar 7.64 miliard lek më tepër në arkën e shtetit. Rritja e të ardhurave në arkën e shtetit dhe vijimi i uljes së borxhit publik, i cili aktualisht është 9.60%, do të jenë fokusi në strategjinë e hartuar për mirë menaxhimin e financave publike deri në vitin 2030. Gjatë prezantimit të draftit, ministri i Financave Ervin Mete theksoi se vitin e kaluar u shënua niveli më i ulët i detyrimeve të prapambetura, ndërkohë në 3 muajt e parë të këtij viti u mblodhën në rreth 163.8 miliard lek ose 7.64 miliard lek më shumë se 3 mujori vitit 2023. Treguesit kryesor makroekonomik kanë shënuar përmirësime të ndjeshme. Borxhi publik në fund të vitit 2023 zbriti për herë të parë që nga viti 2011 në nivelin 60%, ndërkohë që pritet vijojë trajektorën rëndëse edhe gjatë viteve në vijim.
Ka vijuar performanca e mire të ardhurave dhe në muajt e parë të vitit 2024, përgjatë cilit projektojmë të arrijmë një nivel mbi 28% të prodhimit brendshëm bruto sa i përket mbledhjes së të ardhurave. Gjithashtu, vitin e kaluar u shënua niveli më i ulët i detyrimeve të prapambetura, prej afro 1% në raport me shpenzimet, që nga momenti i nisjes së monitorimit në vitin 2016. Sipas Ministrit të Financave, sektori turizmit ka dhënë një efekt të ndjeshëm në ekonomi gjatë vitit të kaluar. Balanca primare në fund të vitit 2023 u rikthye në pozitive, ndërsa u shënua një përmirësim i ndjeshëm i bilancit të llogarisë korrente, ndikuar kryesisht nga performanca shumë e mirë e sektorit turizmit dhe shërbimeve të lidhura me këtë sektor, si edhe investimet tuaja direkte që arritën në nivelin më të lartë vitin e kaluar, prej 1.5 miliard euro. Forcimi dhe konsolidimi më të ishëm i financave publike është një nga kërkesat themelore për sa i përket rrugëtimit drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Prodhuesve shqiptar do të hiqet akciza e gazit të lëngshëm. Zëvendës kryeministri Belinda Balluku theksoi se kjo ul kostot për këto biznese dhe po ashtu këtyre supermarketeve u jep mundësi për të importuar lëndë djegëse alternative. Gazi i lëngshëm për prodhuesit shqiptar do të jetë pa akcizë. Kjo u bë e ditur nga zëvendës kryeministri, njëherë është ministra e infrastrukturës në një tryezë të përbashkët me grupet e interesit. Balluku u shpres është vendosur ndër të tjera, edhe mundësia importimit të lëndëve djegëse alternative, pjesë e listës së gjelbër. Unë besoj që jeni të gjithë informuar që në pjesën e akcizës gazit ka një përllogaritje e cila tashmë është pjesë e buxhetimit të Ministrisë së Financave. Dhe do duhet një lobim i fort nga ana jonë, besoj, për të ndryshuar skemën e parashikuar. Megjithatë, siç u thash, ne jemi të gatshëm për të adresuar të gjitha ato çështje të cilat do të facilitonin biznesin shqiptar, edhe investitorët e huaj padyshim, por nga ana tjetër sigurisht nuk do të krijonin vështirësi për financat. Zëvendës kryeministria tha se kjo lehtësi fiskale u jepet bizneseve prodhuese për të bërë më konkurrente në rajon. Dhe parashikohet të jetë për një periudhë kohore prej 3 vitesh. Ne do japim një frymarrje sektorit privat për një 3 vjeçar, sepse ky do jetë le të themi akordi që do kemi mes palëve, pikërisht për të forcuar pozitat tuaja në tregun rajonal, edhe për të rritur konkurrueshmërinë në mënyrën më transparente. Pasi edhe nëse i referohemi praktikave europiane, kur gazi i lëngshëm përdoret për ngroje, pra ka një aksiz zero. Gjatë fjalës së mbajtur, zëvendës kryeministria kërkoi që të miratohen sa më parë këto ndryshime ligjore që ju vinë në ndihmë prodhuesve shqiptar. Shqipëria renditet e para në botë me performancën më të mirë në transportin ajror. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ka regjistruar rritjen më të lartë të numrit të pasagjerëve që nga viti 2019. Dhe sipas dhënave më të fundit nga Airport Council International, Shqipëria kryeson listën ku në muajin mars 2024, pra muajin e këtij viti, ka kapur shifrën rekord me një diferencë prej 233.3% krahasuar me marsin e 2019. Shqipëria vazhdon të ketë rritjen më të lartë të numrit të pasagjerëve që udhëton në rrugë ajrore që prej vitit 2019, vit kur pandemia goditi ndjeshëm këtë industri. Airport Council International zhvillon një studim përmes të cilit të matë rritjen e aeroporteve të vendeve të ndryshme, krahasuar me vitin 2019. Shqipëria kryeson këtë listë për disa kohësh, ku muaji mars 2024 kapi shifrën rekord me diferencë prej 233.3% krahasuar me muajin mars të vitit 2019. Airport Council International është një organizatë botërore për autoritetin e aeroporteve që ka për qëllim unifikimin e praktikave dhe standardeve për të gjithë aeroportet e botës. Kjo organizatë është themeluar në vitin 1991, me zyra qendrore në Montreal të Kanadas dhe anëtarët e saj operojnë në pothuajse 2000 aeroporte. Vetëm gjatë 4 muajve të parë të vitit 2024, në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës, kanë udhëtuar mbi 2.7 milion pasagjer, duke çuar në 65% rritje nga e njëjta periudhë e vitit të kaluar. Me këto shifra, aeroporti ndërkombëtar i Tiranës te i kalon edhe ato të Sofjes, duke u bërë një nga aeroportet më të suksesshëm në Ballkan. Tendenca për rritjes si dhe shtimi destinacioneve të reja përgjatë sezonit turistik ka arritur optimizmin e drejtuesve të aeroportit,
të cilët parashikojnë një shifër që pritet të tekalojë 9.3 milion pasagjerë deri në fund të këtij viti. Tashmë ka nisur faza e tretë e zgjerimit, përmes të cilit do të trefishohen sipërfaqet e terminalit. Gjithashtu po punohet edhe për zgjatjen e pistës dhe janë duke ushtuar dhe vend qëndrime të reja për avionët për të përmbushur kërkesat e linjave transoqeanike. Në muajin qershor të vitit 2023 përfundoi faza e dytë e zgjerimit dhe po punohet me ritme të shpejta për përfundimin e fazës së tretë, ku do të shtohen rreth 50.000 metra katror. Investimet e mëdha që Castrati Group ka kryer në aeroportin Nën Tereza kanë sjellë një numër më të madh linjash ajrore, kontrata të reja. Të shtohen destinacione të rritë mundësitë për udhëtime direkte në shumë qytete të botës, si dhe të vinë më shumë vizitorë për këtyre vendeve. Në tre vitet e fundit, Castrati Group ka arritur të realizojë rreth 85% e investimeve që ishin parashikuar të kryeshin deri në vitin 2040, dhe mbi të gjitha, dhe shumë investime të reja për të përballuar fluksin e lartë të pasagjerëve në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Shumë shqiptarë të cilët jetojnë dhe punojnë në Greqi, po kthehen në vendlindje për të festuar Pashkën Ortodokse dhe afrimi i festës ka sjellë dhe fluks lëvizjesh në pikën kufitare të kapshticës. Afrimi i festës së Pashkës ka shtuar fluksin e lëvizjeve ndërkufitare në doganën e kapshticës. Gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë nga Greqia mbi 6.000 qytetarë, ndërsa rreth 2.500 kanë udhëtuar drejt vendit fqinj. Në doganën greke, për shkak të fluksit të lartë, udhëtarët kanë pritur deri në 30 minuta, ndërkohë në anën shqiptare për punimi dokumentacionit të mjeteve dhe udhëtarve është bërë pavonesa. Si u shkoi rruga? Shumë mirë. Keni pritur në doganë? Keni pritur në një zëmore. Është e përkohshme, nga era në festën. Ku do ta kaloni Pashkën? Me familje. Po vetë si pyetësmore. Po do ta në shqiptare? Jo fare, 5 minuta. Keni ardhur për Pashkë? Për Pashkë. Ku do ta kaloni në shtëpi? Në Pala Greke punojnë me 4 sportele, mund të jenë 200 makina. Kurse këtu nuk ka as 10 makina. Organizimi përsosur për Krishtlindjet, organizimi përsosur për Pashkë. Ju nga vini? Ju lumsi, neve vimë nga Kosturi. Nga Athina. Vini për Pashkë? Për Pashkë. Sa ditë do qëndroni? Do qëndroni 4 ditë. Për të menaxhuar lëvizjet, policia shqiptare në Kufi ka hapur 5 sportele në hyrje dhe 2 në dalje, ndërsa Pala Greke punon me 3 sportele. Në varësi të shtimit të lëvizjeve, policia kufitare ka marrë masa për të hapur sportele të tjera, ndërsa autoritetet e Kufirit presin që fluksi lëvizjeve drejt vendit tonë të mbetet i lartë edhe gjatë të shtunës. Ishte ky material i fundit i përgatitur për këtë edicion. Në adresën tonë të internetit, si gjithmonë, mund të klikoni për të tjera informacione, po ashtu në çdo kohë na ndiqni në Radio ABC në valët 105 FM. Arlin Disa vjen vetëm pas pak në orën 18 me Special Report.